Ndeti gjithë mirë se vjen këtë video. Kjo video është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme për gjithë ata që ka një YouTube kanal dhe AdSense ju është suspenduar, por ju edhe YouTube kanal ta zëm se pas një kohe caktuar e keni të gatshëm për monetize, por nuk mund ta lidhni atë, atëherë si duhet veproni. Tani shkojmë në atë YouTube kanal që po flas, do të ju shpjegoj domosdoshmë për errorin që shfoq dhe me thonë në YouTube channel me AdSense dhe nuk jena i opcion se si me lidh, e unë do t'ju tregoj një hap tjetër që mund ju më ndërmor. Sporit kyçin në atë YouTube channel që ju keni, edhe nëse shiqojmë dëmoni kam mbi 8707 subscriber, gjitha dëmoni rezultatet i kemi arrit, sepse nëse shkojmë këtu, por një hap është ku thot që AdSense account që ke posur me këtë YouTube channel të konektuar apo të lidhur është e suspenduar, prandaj nuk më ka dhënë opcione tjetër përveç këtë linkut këtu, pas një linku ku më zën prafërsisht se pse suspenduhet e gjëra tjera. Më shumë janë informacione se sa se si të veproj me tutje. Unë kam gjetur një metodë që du ta veproj se në vijem. Tani, duhet shkuar në settings, mos e harroni, klikojmë në channels, klikojmë në advanced settings. Përderisa na për momentin nuk kemi opcion për ta lidh me AdSense account, atëherë ne do të kalojmë disa hopa tjerë që të kyçemi një AdSense të ri me YouTube channel që ne kemi. Prandaj gjithmonë shkojmë domosdoshmë në settings, channels edhe pastaj shkojmë në advanced. Edhe kemi link AdSense account. Unë këtë për momenti do e mbylli. Link AdSense account, për me link AdSense account kur klikojmë ne, të shkruaj emrin e personit që e ka këtë AdSense account, pastaj edhe customer ID. Okej, tani na duhet ne të shkojmë në AdSense account që ne posedojmë, edhe shkojmë shama sign out sepse kam një account tjetër. Okej, vetëm e shkruaj AdSense 3 për shkak që më dërgon drejt për drejt në dashboard, ju për shembull në sign in, pastaj ti shkruaj passwordin e gjëra tjera. Ky është një AdSense account i ri, nuk është ai AdSense account që më është suspenduar më parë, por është krejtësisht një tjetër që kam krijuar. Krejt çfarë duhet është shkojmë në account, edhe kjo është ajo customer ID që neve na nevojitet. Prandaj e morëm customer ID të AdSense account edhe kalojmë këtu, vetëm sa në nevojitet do më përdor. Tani ne duhet dolim nga kjo AdSense account që kemi e duhet shkojmë tek YouTube channel që ne dëshirojmë ta shtojmë AdSense-in aty. Prandaj kyçemi, pastaj shkojmë në YouTube channel. Shkojmë në YouTube Studio, pastaj në settings, aty ku ishëm më parë, channels, advanced, edhe do të klikojmë këtë link AdSense account. Unë do e largoj këtë, edhe do e bëj save, sepse dua ta largoj atë, do ta lidh me AdSense, vërtet e kam lidhur me Google Ads në vend që AdSense, por unë do ta lidh domethënë me Google AdSense. Tani nuk kemi asnjë link account, shkruajmë emrin. Okej. Tani më poshtë na nevojitet customer ID. Morëm këtë customer ID që kemi të AdSense account. Kalojmë. Google Ads account ID require. Okay, Google Ads account require. Në rregull, e bëjmë edhe atë. Shkojmë këtu. Vërtet nuk e pranon AdSense account, po thot Google Ads. Tash ndoshta mund të jetë pak confused për ju gjithë, po Google Ads është mund ta hapni folas, është vetëm për reklamim, që do thotë ju shpenzoni para atu që ju të reklamoni, ndërsa Google AdSense është kur ju fitoni para duke reklamuar reklamat e Google. Këtë rast unë do shkoj në Google Ads, kam krijuar një llogari, këtë mund ta krijoni folas, nuk është problemi shumë i madh, është e kollajshme. Ky është e customer ID,
po ne do shkoj do e marr domthon drejt prej llogarisë atë customer ID. Kjo është këtu lart. Domethënë ky është ai customer ID që më nevojitet. Prandaj, vetëm po load dit bëhet load. Do kopjoj këtë. Okej, e kalojmë këtu customer ID. Do të shkyqemi, e të shkojmë prapë në YouTube, më falni për këtë. Në atë YouTube channel që ne dëshirojmë ta lidhim. Okay, come on. Tani jeni me kyçur, shkojmë në YouTube. Atë Google Ads mundi me kriju, është folas, nuk ka nevojë me shpenzu diçka gjëra tjera, mundeni me lidh, edhe ju lejon domethënë me lidh. Ta shkojmë praktikë në settings. Këtë po e testoj domethënë se besoj që do të ketë sukses, prandaj edhe po them. Edhe shkojmë në advance, link account, shkruajmë emrin e asoj llogarie që kemi hapur me YouTube. Si kësi mënyre, edhe ku thot customer ID, vetëm kopjojmë domethënë këtë ID. Kësi mënyre, done. Për momentin domethënë kjo vetëm na nevojitet ta bëjmë save këtë. Kjo është rujtë për momentin, nëse shkojmë prapë dhe shiqojmë, atëherë kemi këtë edhe awaiting approval, domethënë aprovohet nga Google. Në momentin që aprovohet nga Google, unë besoj që kur shkojmë në monetize, kjo error do të largohet krejt. Për shkak që për momentin YouTube nuk din me cilin AdSense account ta lidh këtë, atëherë shfoqet ky lloj errori. Por nëse ti krijon këtë konton, unë besoj që jep mundësi atyre që ti ta lidhësh, apo të paktën edhe nëse nuk e lidh, të paktën të lejoj domosdoshmë që të aplikosh me një AdSense account. Por nëse vetëm e ke AdSense account, atëherë vetëm e lidh. Nuk ka nevojë aplikim, po vetëm e lidh këtë. Prandaj neve na nevojitet tash që të presim disa ditë derisa ta aprovohet kjo. Në momentin që shiqojnë këta që është lidhur me këtë Google Ads account, atëherë e aprovojnë. Në momentin që kjo aprovohet, domthonë kyçemi prapë edhe shkojmë në YouTube Studio, e janë të këtu të monetize, edhe kjo error normal duhet të largohet, edhe të vijë opsioni ose me lidh, domethënë me atë ose të aplikosh për një AdSense të ri. Kjo është ai opsioni. Nëse kjo nuk bën, atëherë mundeni edhe në Twitter besoj me kontaktue YouTube, edhe vetëm përshkruajmë, shiqojmë se e kanë këta channelin e tyre. YouTube Tech Brand, kjo është ajo e tyre, dhe me thonë twitter.com/YouTube, edhe nuk mundi kusht tjetër me marë, për shkak që këta kanë marë, kanë posedojnë, edhe mundeni domosdoshmë me dërgu drejt këtyre mesazhe. Shiqoni edhe kanë dërguar edhe herë edhe shumë tjerë mesazhe ndryshme domosdoshmë këty në YouTube për çdo problem që këta kanë. Në rast që këta nuk e kanë rregulluar për një kohë, atëherë mund të shkruani këtyre edhe pastaj ju a kthejnë përgjigjen. Edhe nëse nuk ju a kthejnë për herën e parë, mund të vazhdoni domosdoshmë herën e dytë, tretë derisa t'ia kthejnë përgjigjen, por duhet të kthehet përgjigja. Po ashtu, për shkak që ne vetëm e plotësum kët, presemi edhe merr një email ku kjo kur ta aprovohet kjo, e merr një email adresë në llogarinë që kemi lidh, ku shpjegon domethënë Google që kem pranuar aplikimin që kem bërë domethënë përmes këtyre ta lidhim këtë YouTube channel me Google Ads që ne kemi në një account tjetër. Po ashtu mundi me drejt në YouTube dhe me shiqua dhe shiqoni që lidhja është bërë me sukses. Pastaj vetëm shkoni si thash do më monetize edhe shiqoni hopat me tutje. Do mundona unë pas disa ditëve të krijoj një video tjetër që shpjegoj apo t'ju bëj update me ndryshimet që YouTube ka marrë pasi që ka aprovu apo të shiqojmë domosdoshmë se çfarë mosa po merr YouTube sa përket kësaj lidhje që ne kemi bërë. Faleminderit shumë për shikimin e kësaj video.